Sot s'ka do fati ku Komisioni Shtetërës Zjedor duhet të bëj kontrole shtesë ose personalisht të kontaktoj me votuës kontestuës. Pasima 19. gusht s'ka doje fati ku ata kishin mundësi vetë të qitë në Komision. Kështë zëja në seancën e mbajtur më 23 gusht e shqirtoj dhe një zëri e miratoj raportin për votuës të para me regjistrime kontestuese. Në kështë zënë afatin e paracitjes prej 26 koriku dheri më 19 gusht të vitit 2016, ka pasur 8.922 paracitje, prej të cilëve 8.901 janë pranuar. Gjithsej 3620 personalisht janë paracitur në KSHZ, ndërsa 5302 për mes aplikimit elektronik. Shërbimi juridik i KSHZ ka refuzuar 21 paracitje. Për e tyre, një paracitje është refuzuar për shkakt të dokumentit të palezuishëm, nënd për shkakt të mos përputjes të dokumentit, nënd për shkakt të dokumentit personal jo valit dhe dy për shkakt të dokumentit personal jo komplet. Në pajtime raportin e Komisioni Shtetror Zjedor, paracitje nuk kanë parashtruar gjisej 30.467 persona. Si pas raportimit me shkrim nga Drejtoria për Evidencën e Registrit të Amzës pre 22 gushtit të vitit të 2016, 20 persona nga lista ka ndruar jetë duke përshirë edhe 19 gushtin e vitit të 2016. Me ligjin për plocim të ligjit zjedor, kështë zëja ishte obliguar të zbatoj proces të registrimit aktiv të 39.502 personave, për të cilët gjatë zbatimit të kontrol kontroleve administrative dhe të terenit janë konfirmuar regjistrime kontestuese. Kështë zëja pas kontroleve të kryer rashtes për mes krasimit të listës prej 39.502 personave dhe listës zjedore largojnë 130 persona, ku gjash kanë druarjet, 51 janë për pun të përkoshme në vëndet e huaja, 54 kanë humbur të drejtën e votës me bazat të ndryshme dhe 2 persona kanë parashtruar kërkes për ndryshimin e të dënave në listën zjedore. Mundësi për paracitje kishin gjise 39.389 veta. Qytetarët të cilët nuk janë paracitur në afatin rigjor pre 25 ditve. Në pajtim me ligjin, do të kenë mundësi shtesë të paracita në KSHZ, gjatë verifikimit publik para zjedive të parakoshme parlamentare për zjedje të deputetve në kuvendën e Republikës së Macedonisë.